Asgjër gëtuse, thjesht mungës dje. Që s'jëllë, dinamika. Jemi në minim që të ndodhin e gjë orënisës. Të morë vesh me pa. Së është? Së është që ndodhin. Kjo, do lashti këtë gjësi? I tha shumë, nësë më bërtit shumë se vë bërtiste, nga këtu aty të thamë lejmë ime, se janë shumë të njërë. Nuk folja, fare. Edhe pyetën të gjithë se ta ka thënë me të keq, s'ka nevojë me u agravu me përdor fjalë që s'duhet. Se ne e bëjmë për respekt kur flej njerëzit se ti s'e din ta, por ne gjithmonë e bëjmë kur. Ja njerëzit të gjumë ose kur hajmë bukë, hajmë gjithë bashkë në rregull. I tha nuk të pyes ty atë, ne i tha që mirë mos u tregoj ka sharbute. Pse nuk buçe? E kaloj kështu. Bëshu tu bëh kështu gjypse. O ti vajzë thash, është arrogancë. Më tha, ne si Kosovë kemi vujt shumë më boj shtetitor, u shumë dikëm e gjithë kërë në më qëtë tonë, ne kalim shumë. Po, të përdor kartat e nacionalizmit, pas të shumë, pa ligje fare. Mos të gjykon të për dialekt, të shpër gjykon të imu. Sa harë butë, që është jugore, dialektore? Po, s'kallin, o është s'kishtë s'kallin, filim butë. Po, jo, s'kallin fare. Zero. Edhe unë fakt. Më këmë e është dhe me fjallë bërë. Fix. Shumë, disutimi ullit. E jo, gabim, përshu, kësë ka lire. Jo, jo, ba, e shumë e rëndë, u qumë gjithë aty të më qëve qërë të thonë, hikëm fare nga ty. Po, i këtë është i jep ekspozim këtë. Në plevit. Et? Po, shpjegon sa vështirë e ka këtë experience. Që të bëjtë e madhemi? Ku të bëjtë e madhemi? A e shërë u që gjithë e shkuptim? Kush? E bëri kastili o qilë, që ke shkuptimi? Herë buqën e buqën nuk kanë vidhë. Po rapo, për bëshë se ka koftuar, a e shërë u atë që ke koftuar gabim? Po hikëm, hikëm nga ty farë, a jo e din të shumë një shësh arrogancë. E ka li kastili, përse në nëndzorit e Kosova, që dhe ka Kosova me fjallën herë buqën? Kemi vujtë shumë si shtetë ne mu bo një i tërri, që shenë të budali që palire ne i hapë në këtu. E di si quenë këto? Patetizma. Po ne jemi një, të dyja bashkë quemi një. Kush i thaj që për Kosovën shenë këtu mua beti herë të shtu? Ajo, me të kuat e mdaj. Na, biti fare. Së kena prejkë në herë ne asnionin në për tema tila. Në qa fletin. Asë kemi ofendu njëri, qësa këmi që në tu? Kuar që e i ke ku me të kuptore gabim. Kjo është rëndësishme. Pa kuptoj si dojë, në si kemi që jemi mirë. Në si përshë jam të akordun, se vajt, një e keshë kuptohet njëri ju, nuk është shqyti. I thamë është arroganci, jo, harbuqe, ma thejmë buqe në fund me që, harbuqe. Jo, nuk thash o ta, ti the buqe. I thash o kërë i si dushtu. A i the të thash harbuqe. Po i thamë e dimë të. Harbuqe është një njëri që flet me arrogan, pa u menduar. Po dhe quet harbuqe. Pa edukat. Jo tim the buqe e bëdhe prapë. Dhe është dialektore jugu. Pashtesat që transformon bjemri në ndaj folje. Nështë ta kishtë e qënë pak më specifik. Ashtu dhe, pa, herën tjetër. Pa, për shëmbull, hajdut shë. Pa, herën tjetër. Në mu i bje, kur të bëjë radhës tjetër një komplement, që lirë të thema vashë se... Pra pashtesa... Në fejë, ku dë gjohë? Shushë në madhe... Dhe sot pashtesa që është pra pashtesa. Pra pashtesa... Më sot pra panicë, po sot. E vetë është në të qarohen që viktimizimi nivele 5000. Ka qenë në rregull, nuk është e kanë thënë fjalë që s'duhet të thënë. Shika, s'ka ndodhur asnjë gjë. Kisha poshtë, kisha poshtë. Nga kurse ndër, domethënë që është light very light. S'ka ndodhur asnjë gjë. Është ke keq kuptim drejt shkrim gramatikor. Dhe gjuhësor, duke qenë se shumë fjalë janë ndryshe andej dhe këtej. Ashtu të. E theti është krejta sa erdhe, duhet të kalojmë testin e gramatikor. Edhe pastaj flasim në konditat barabarta. Në thjeshtoj unë gjuhën tani edhe qa kam suar të rëto vite jetë. Vazhdoj, mu zut më rinjë njëri si për kokë kër bëj puni, fësh... Vajo... Për që përma thua mu? O shpi. Pa nëse ka ku një ndiku tjetër vjena në gjermu, një dhe fuj, këtë dush, këtu, për këtë pun jemi. E di, për pëse ma thot mu?
Edhe i thash. E ka ndihmu që ta falim bani më shpejt të bashkë. Ashtu i thash. Kalem të thatë të thatë që më shkëllin ja kam përruar. Njerëzit e bëjmë punët në mënyrë të ndryshme, thonë kam mënyrën tjere. Banjon, me thonë drejtën si e lajt, vetë nuk e lanë asë një. Dhe gjitha vijuja kam suar unë që t'i bini, t'a bëni dhe mirë edhe shpejt edhe shkurt. Ashtu i punë që bënë ti nuk i bëjmë do t'njësoj si ti. Se ti, ti e njësi punë maron pas nesër se i hynë me themel, hapë murin. Hapë murin. Ishtë do krevate, do pjo e ato. Kujda qak marko në me? Po ishte... Hapë murin. Se që po, më ti se ty s'po e mërnin vesh. Si e kjo? Moja, asë i dhe tjetër. Nuk mund e më hapë murin. Si e si lacë? Si një lacë? Si një lacë? I kënë shumë që mua më përqenë. Për punë? Asnjë nga ju s'do ma merrte mua për te? Në qoftë se unë bëj rolin e mamit, jo të kryefermerës, por të mamit. Unë kam shumë qef kur vjen, mundësi shumë të pyes vetë, që nuk kam kështu problemesh. Unë s'dua të mrish në kokë se kam hamë të fut durët edhe lana e gjë. Plus jam e sigur që ti në fund të vjen je shumë i kënaqur, sepse unë me të gjitha jam e kënaqur. Unë jam shumë detajiste kur i thit diçka. Thjesht sot ditë marrçi gjirot me bonus. Ti nuk e din, sa nuk e kam thënë, po këto dy ditë kam qenë rrëte shumë me të drivër, a, e din më ka parë. Po kom që lutë gjithë pa qefë, më këto të blokum nga gaj. Po, po, po. Do një të thëndë të të qka? Mua sot me erdhë në periode, atë dita parë dhe unë prapë ka një qefësi olimpike. Po. Bravo, gjes nasa. Bravo, e me. Dhe unë e kam thënë këtu. Unë vetëm po e ata është vetë se unë asë jeshtë dhe e mërë një dhe. Jo, hikë për këndekë. Mundë si Albana e din, se më dha ujë, se më arsu s'u i ka dhiti që më arsu s'u i qurë. Eko, mos pi kafe, mos pi gjona këshu. S'kam pi. Edhe... Që i të kërë arsu, ashtoj s'u të më të bje tensioni këtë. Që a dite pra që... Ose ke nëve për i që kështë qërë ke goja. A do të goditesh tani që ke pjetet së dyrë sot? Do të goditesh. Unë kam tre japë që s'pi kafein që kur më shpërfundova në... Këshu, nashë. Pra ndoj për i marë gjirot me Vanessa dhe jam pak si pa jetë, se po më herë pasere më kapë shumë. Qëri, po kaloj ke tepsit, do kishtë... Ikë më e. Po ikë më se i la ju. Ja, kishtë një provokim. Ja. Mi kruj me tel, pra. Do t'i kruj me... Qash, me tel kruj me tel. Kruj me tel, do të di që jam e marava më. Ja, se po vi, le, se i kisha provokim, mirë, kruj me tel. Mirë, kruj me tel. Edhe, kur ti krush, përdor një metod të tërthort, 3 herë mbrapa, 4 herë djathtas, 2 herë rrumullak. Me që të pa qini e tre orë të e krujtë të tarë të thonë, shiko pak se këtu në mes, këtu në mes nuk e krujtë ti e këtu. Se ke krujtë mirë, dhe krujtë dhihe nga e para. Të talët me mua legena. Shëtë kjo, shëtë kjo e ta. Vazhdo. Qoj atë, Syzon, të fshi. Shësa bërte, shësa bërte. Të vetëm drej ka bërë sot. Shësa bërte ta jo. Moj ti. Po ti e sa po e zjove?